А? Я замра. А? А? Я замра. А, да я замра. А? А ты чего кого замра? А я был бугр. Ши, чё, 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 замра монологу. А? Вот здесь они, что я был. Петр пара дуя вështë ftuar realisht e kishte këtë qëtëti. E, ka, e? Ne e tërhojshme me njerë vëmë dike. Për jo më zemra se... Po, po më zemra. Edhe, op, kapet në jere këshu. I regulon këto. Qa të temo? Se s'din, jam imitoj shumë shumë tuar më plek, mos e shikoni. Për kom shumë të ndë, Albano Bogdan. Ne imitoj ndë? Albano, Lale, i ka gjitha me put kuqe. Ma vdek të pleka! Po pësërë na fute kanceri, lor! Po pësërë më... Po më rop shpirë, pse na bën? Un kam lexuar 8000 libra, na bën na tregoj IQ-n ti, un kam super IQ. Çfarë s'dita? Me volum kaq lart? Albano, Albano çan poçat. Albano thyll llampat. Më vdek të plaka. Po jo na fute kancerin, na fute. Po jo, po prita themun, prita themun. Kam lexuar 8000 libra. Albano. Albano. Wow, okay. Kur është normal? Kur bëhet me nerva pastaj nuk e imitoj dot. Kështu është në humor të mirë, le të themi. Kështu është pozitiv, është solar. O më plak se, o më plak, qa bëre? Qa bëre, viset, kështu më thot. Visen. Viset, viset, më thot. Visent. Viset. Viset. O, viset, qa bëre? Interesante. Nuk e dija që fliste kështu njërë, nuk besu që asë një që e dinte këtë. Po, kur bëhet me nerva, flet si nga Saranda, si nga Vlumëre, kupton? Elshonate timbrin e ti jugor. Mund të nejmi tosh Ermal Mamaqin? Ermali është... Bën një hyrë të dzingut. Ja pra! Ja pra mi që dzing! Ateta! Erde! Bërë me gjizë! Ja pra, atër, pyetja parë. Ej, do fillojmë! Do fillojmë!